Në skenën e verës Tetovare Tetovan Fest, ansambli kombëtar i këngëve dhe valleve Shota solli një program artistik plot ngjyra, ritëm dhe emocion për publikun tetovar. Çdo hap valle, çdo tingull dhe çdo varg u shndrua në një rrëfim sepse arti i vërtet flet me gjuhën e zemrës, ndërsa tradita mbetet jehona që i reziston kohës. Edhe mbrëm programi artistik ishte përgatitur enkas me këngë valle nga trevat shqiptare. Koncerti u hap me vallën e Tiranës me koreografi të Bekim Yazexhiut, valle kjo e cila është ndërtuar me motive të Shqipërisë së Mesme. Më pas u paraqitën solistët Saranda Alia, Samir Krasniqi, Mirvete Bajrami Haziri, Violeta Kukaj, një emër i njohur i skenës, por edhe me vallën e Dibrës. Një figurë e madhe artistike si Qamili i vogël kërkon shpirtin e duhur ku tenori Liridon Sadriu solli një nga perlat madhështore, Zambaku i Bardh. Pjesa e dytë e mbrëmjes udhtoi në jugun e Shqipërisë, përkatësisht në Labëri, duke sjell vallën e Çobanit. Spikati kënga e flamurit në interpretim të Samir Krasniqit, këngë kjo e trashëguar nga rapsodët e mirënjohur Sali e Feris Krasniqi, e përpunuar mjeshtrisht nga Ylber Arslanaj. Për me pos flamur kontor, Vallja Festa e Bashkimit, por edhe kënga kushtuar heroit legjendar Adem Jasharit. Ajo është gjallë në interpretim të Violeta Kukaj. Ansambli Shota me dekada të tëra ka ruajtur dhe kultivuar thesarin e pashtershëm burimor, duke sjell atë me krenari para publikut brenda dhe jashtë trojeve shqiptare. Ky ansambël vazhdon të jetë zë dhe shpirti festave kombëtare, duke përcjell mesazhin e lirisë, unitetit dhe identitetit shqiptar.